Pasmasave të fundit ndërmarra nga ekzekutivi në fushën eficiencës së energjisë elektrike, vendit janë shtuar edhe 40 auditor të energjisë. Të njëjtit do të auditojnë përdorimin jo eficient të energjisë, proces për mes të cilit thuhet se do të ketë rezultate pozitive edhe në fushën e ekonomisë. Roli juaj është i pashmangshëm. Do të auditoni veçanërisht ndërtesat banesore, anvisnit, ku përdorimi jo eficient të energjisë është më i lartë, por do të ndihmoni edhe në ndërtesat e ndërmarrjeve institucioneve dhe ndërqimin publik në përgjithësi për një rezultat më të mirë në zhvillimin ekonomik. Rektori i Universitetit të Prishtinës, Qerim Qerimi, tha se janë duke dizajnuar programe për të trajnuar studentët në mënyrë që t'i përshtaten tregut të punës. Në bashkëpunim me industrinë, në kohas në diskutim me institucionet e tjera, të konceptojmë, krijojmë, zbatojmë programe cilat adresojnë nevojat specifike të tregut. Këta auditor do të luajë një rol vendimtar në avancimin e iniciativave të eficiencës e energjisë dhe të qëndrueshmërisë mbarë Kosovën. Gjatë konferencës nga Ministria e Ekonomisë, u tha se masat e marra deri tani në programet e eficiencës kanë ndikuar në kursimin e energjisë elektrike.